Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun, Zotin, krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. O Allah, o Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që ti na ke dhënë, ti je i gjithdituri dhe ti je i urti. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na mëso atë që neve na bën dobi, na bëj dobi me atë që na ke mësuar, e na shto o Zot diturinë edhe urtësinë. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. O Allah, o Zot, në një me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, o Allah, o Zot, në një me të kotën dhe na bëj pasues dhe na largo, o Zot, prej pasimit të kotës. Atë shohim pyetjet që kemi. Ka ardhur një pyetje interesante, e çuditshme. Thot: kam një shoqe ka qenë tek një grua që bënte mirë nga dorsi, edhe kishte probleme me shtatzanin. Dhe ajo gruaja që bënte mirë i ka dhënë këto copëzat e Kur'anit. Çfarë bëhet, të cili është gjykimi? Pra ajo që bënte mirë, çfarë ka bërë me Kur'anin? Pra ka prerë Kur'anin. Pra ka prerë Kur'anin, edhe e ka dhënë këto copëzat e Kur'anit të prerë, janë dy copëza ajeti nga suratu Yunus, që flet për magjistarët, sa pjesa tjetër është shqip. Ajetin shqip, pra personi që në thonjza bën mirë, ka prerë Kur'anin, edhe ja ka dhënë kësaj gruas e cila ka probleme me shtatzanin. E para gjë, kjo pjesa e Kur'anit që është prerë duhet digjet. Kjo është e para gjë. Sepse është fjalë e Zotit dhe nuk bën që kjo fjalë e Zotit të përdhoset edhe të, si më thënë, të trajtohet në këtë mënyrë kaq të keqe, domethënë. Për sa i përket pjesës dytë, që është vajtja tek këta njerëz. Nëse marrin vesh se dikush është se në filan vend është një doktor, çfarë bëjmë ne? Shkojmë më një herë tek ai doktori apo pyesim një herë? Duhet pyesim. Edhe puna e këtyre njerëzve që në thonjza bëjnë mirë, por duhet pyesim këta njerëz që bëjnë mirë janë të kualifikuar, nga kanë marrë kompetencën, janë të certifikuar, janë të licencuar, si bëjnë mirë, si shërokan njerëz. Pra ne jemi në një kohë që i thon koha e shkencës, koha e leximit, koha e studimit, koha e informacionit. Pra si mundet që një qytetar normal të mashtrohet dhe po e ke parasysh kur i flet njerëz, po si ai që ka hall më, por zotni, si ai që ka hall, s'është kjo arsye. Ke hall, shko pyet. Nëse është hall që zgjidhet me hoxh, shko tek një hoxh, shko tek një imam, interesohu, çfarë duhet bëj. Po mirë, në ato vende ku nuk ka kështu njerëz të mirë që i zgjidhin problemet, si zgjidhin problemet? Pra nuk është kjo zgjidhja e duhur, as nuk është kjo zgjidhja e saktë. Pra ky veprim që ka bërë personi me Kur'anin duke e prerë, kjo është shumë e rëndë në fen tonë. Nuk e lejohet askujt të vej dorë në Kur'an, të presi Kur'anin. Pra llogaritë ai Kur'an, me atë që ka bërë personi fjalë është bërë, domethënë jashtë, ka dalë jashtë përdorimit, sepse është prerë një pjesë. Dhe llogaritë ti kjo femra, kjo gruaja që bën mirë sa Kur'an, ka nxjerrë jashtë përdorimit, duke i put një pjesë
atë Kur'an se lexon më dot, se janë këputë copa, pjesë. Kështu që do të dëshiroja që personi që ka bë pyetjen dhe që po na ndjek, se do ndjek këtë, ta marri dhe t'i çoj haber asaj gruas që bën mirë dhe t'i thotë kemi pyet hoxhën dhe hoxha ka thonë që ky veprim është anti-islam. Dhe ky veprim është i jashtëligjshëm. Prandaj ajo gruaja që bë ka mirë, e para gjë duhet pendohet tek Zoti për veprimin që bën. E dyta gjë duhet thotë shahadetin, pra të futet në islam se me këto lloj veprimesh del edhe prej feje, Zoti na ruaj. E treta gjë të heqi dorë nga këto lloj veprimesh. E katërta gjë që unë këshilloj të shkoj të kënohet ke një hoxh, sepse ajo e shkreta mund të jetë e zaptuar nga xhindët, ose mund të ketë probleme psikologjike, apo psiqike, apo neurologjike, ti bjerë vetës mbrapa. Dhe çdo lek që ajo fiton, nëse fiton lek për kësaj pune, është haram. Dhe gjuna dhe mëkat, dhe Zoti s'ka për ta bërë jetën mbar, edhe nëse duket sikur punët po i shkojnë mbar edhe mirë. Mesazhi i dytë ka të bëjë me njerëzit, me besimtarët, me muslimanët dhe me njerëzit në përgjithësi, të cilët mashtrohen shumë shpejt. Problemet që ne kemi në jetë janë dy lloj problemesh, ose probleme fizike, ose probleme shpirtërore. Problemet fizike kanë doktorët që zgjidhen, i ka bërë Zoti sebeb. Problemet shpirtërore kanë hoxhallarët dhe imamllarët, që Zoti i ka bërë sebeb. Kaq është historia. Për çdo lloj problemi shifet pjesa fizike. Ka zgjidhje më shkencore, më mjekësore etj. Ka zgjidhje, mbaroi historia. Nuk ka zgjidhje, atëherë interesohemi në pjesën e hoxhullikut, e imamllarëve, të cilët bëjnë trajtesën shpirtërore e kënimit, yshtjes etj, siç është ajo që dihet, domethënë se si veprohet. Dhe në asnjë mënyrë mos shkoni as tek doktor të vetë deklaruar dhe të vetë shpallur, dhe as mos shkoni tek hoxhallar të vetë deklaruar dhe të vetë shpallur, apo njerëz të mirë, apo ku e diun etj. Sepse do të shkatroni shëndetin tuaj në rastin e parë, dhe do të shkatroni imanin dhe besimin tuaj dhe jetën tuaj në rastin e dytë. Është një pyetje e gjatë që faktikisht tregon për një rast që prindrit janë ndarë dhe vajzës nuk i është treguar, janë ndarë kur kanë qenë fëmia, vajza e vogël, nuk i është treguar prindi i vërtet se kush është. Më vonë e ka marrë vesh se kush është prindi i vërtet, babai biologjik, dhe kur e ka marrë vesh, ka mësuar se njëkohësisht babai biologjik i vërtet i ka vdekur. Thot, çfarë mund të bëj unë në këtë lloj situate për babain tim? Themi, e para kjo është një sprovë prej Zotit dhe duhet me qenë e durueshme. E para gjë. E dyta gjë, ti mund të çosh në thonjza kjo, sinjale për babain tënd edhe mas vdekjes tij. Pra nuk ta mundsoj Zoti ta takojsh sa ishe gjallë babai, atëherë mund të t'i dërgosh atij sinjale që ti je në kontakt me të dhe ke një lloj kontakti me të. Si arrihet kjo? Ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam në hadithin e saktë, i thot Allahu robit, njeriu, mas vdekjes, ngrihu një shkallë më lart. Edhe ky i thot, o Zoti im, përse? Çfarë ka ndodhur o Zot? Thot, fëmia jot është duke u lutur për ty. Fëmia jot po kërkon falje për ty. Fëmia jot ka bërë këtë gjë për ty. Kështu që nëse Zoti s'ta mundsoi që ta takojshe sa ishte ai gjallë, ti bëj diçka që ai të kuptoj që vajza e ka kujtuar, e ka kuptuar, sepse i shkon atij haberi dhe i shkon atij informacioni. E para, e dyta, sa herë të falësh namaz, lutu dhe për të. Jep sadaka për të, kërkoj falje Zotit për të. Lutu Allahut që t'ju bashkojë në botën tjetër, me që nuk a mundsoj Zoti që të bashkoheshit në jetën e kësaj bote, dhe merr këtë si një sprov që Zoti ta ka dhënë si sprov. Edhe këtu në pyetje të tilla unë kuptoj një gjë shumë të rëndësishme. Ai është fakti sa nuk i japim ne rëndësi prindërve tanë.
Pra një fëmijë që nuk e ka arrit dot babën biologjik si çfarë vujtje ka, e ka pishman të jetës. Thot si nuk e pash, si i herë ta kishte taku babën. Ose e kundërta, kur nuk ka gjetë dot nënën, e ka pishmanin më të madh të jetës. Ne i kemi në shtëpi. Edhe nuk e vujmë këtë lloj situate, sepse është një mirësi që neve Zoti na e ka farë. Dhe ky është njeriu. Nuk i kupton gjërat kur i ka dhurat. I kupton gjërat mas i ikin. Shumë prej nesh e kuptojnë rëndësinë e shnetit mas i vuan në një smundje. Shumë prej nesh do të kuptojnë rëndësinë e prindit kur prindi t'i largohet nga jeta e kësaj bote. Prandaj dhe të mundohemi sa i kemi gjallë, t'i kënaqim, t'i respektojmë, t'i gëzojmë, t'i lumturojmë, të marrin prej nesh vetëm habere dhe lajme të mira. T'ju shërbejmë nëse ka nevojë për shërbim. Edhe ajo që është shumë e rëndësishme është t'i bëjmë halal nëse na kanë bërë pa drejtësi ose na kanë hyrë në hak. Se ndodh më njëherë që prindi për arsye të caktuara mund t'i hyjë në hak fëmijës. Fëmijë i vërtet dhe fëmijë i mirë është ai që nuk është sebeb në dënimin e prindërve të tij. Pra mos u bëj ti sebeb për shkak të një thonjza që mund të ketë ndodhur në jetë, pa drejtësia ose haku që ka hyrë prindi, të dënohet ai për shkakun tënd. Se vetëm atëherë fëmijë nuk quhesh më. Boja Allah, nuk ka problem. Do ta kompensoj Zoti tek fëmijët e tu. Dhe e fundit, sa e rënd dhe e keqe qenka ndarja. Çfarë sjell divorci? Për këtë arsye është gjëja e fundit që është lejuar në jetën bashkëshortore. Po të shohësh se si Zoti i Madh i ka çuar gjërat në ruajtjen e kurorës, në ruajtjen e lidhjes bashkëshortore, subhanallahu është shumë interesante. Thot duro, aty mund të jetë hajri, mos u ngut, zgjidheni, boni marrëveshje, bini dakord, arbitrohuni, ndërmjetësohuni, derisa kur shkojnë punët, pastaj deri një pikë që normalisht nuk ka më zgjidhje, mbetet zgjidhja e fundit që është divorci dhe njeriu nuk mund të rri peng e një zgjidhje të gabuar apo një zgjidhje që është bërë, si më thon, gabim e dështuar, njeriu s'ka pse të vuajë pasojat e një gabimi apo një zgjedhje që nuk ka qenë e duhur apo për arsye të caktuara ka dështuar. Kështu që lut Zotin e Madh që të na japi harmoni dhe qetësi në familjet tona. Amin. A mund bëj njeriu kurban për hir të Allahut në shenjë dedikimi ndaj tij për një dëshirë specifike, si për shembull shlyerje në mëkat ose pranim të një duaje etj etj. Në qoftë se njeriu e bën një vepër të mirë, sadaka, në këtë rast kurban, në një rast tjetër miell një pemë, në një rast tjetër fal 2 rekat namaz, në një rast tjetër agjëron një ditë, në një rast tjetër lexon 10 faqe Kurani apo gjys faqe Kurani apo një sure Kurani. Dhe mbas kësaj vepre të mirë, i ngren duart tek Zoti, thotë: "O Allahu Zotin, unë këtë që e bëra për hir tënd. O Zot, ma plotëso filon dëshirë. Ma realizo X ëndër që unë kam apo X qëllim që unë kam." Lejohet kjo fetarisht? Lejohet. Çdo lloj vepre të mirë mund bësh dhe mbas kësaj vepre të mirë ti lutesh dhe bën dua. Edhe në këtë rast, ti mund ta bësh një kurban dhe mishin e kurbanit e shpërndan. Ose gjysmën ose çerekun, e rëndësishme shpërndan mish. Edhe mbasi e shpërndan për hir të Zotit, thua: "Allahu Zoti, unë e bëra këtë punë me niyetin dhe me qëllimin për të kënaqur ty në radhë parë, dhe si një sadaka, pra si një lëmosh. O Allahu Zot, unë kam këtë hall. Pra ti paraqet përpara se të bësh duan një vepër të mirë. Pra nuk është kusht të jetë kurban, mund të jetë 2 rekat namaz, mund të jetë lexim Kurani, mund të jetë 1000 herë istighfar, mund të jetë 1000 herë subhanallah. Pra nuk është kusht kurbani siç është bërë në pyetje, por me që është bërë pyetja për kurbanin, mund të jetë edhe kurban. Mund të jetë edhe kurban. Kur bjem në sejdë,
çfarë vendosen përpara duart apo gjunjit. Normalisht që mëdhëbet në këtë mesele, në këtë çështje kanë pas dy ndarje. Një mendim që thot bijet me dur, pra pastaj me gjunjë, dhe mendimi tjetër thot bijet me gjunjë përpara në sejdë, pastaj me duar. Ajo që duhet kuptojmë përpara se ta trajtojmë është se kjo është një çështje e cila nuk është se është një çështje shumë problematike. Po flasim çfarë është më e mira dhe më afër sunetit. Asgjë më shumë. Pra nuk po flasim për vajxhib, as nuk po flasim për shtyll. Po flasim kush është më afër sunetit. Për këtë arsye, kjo është një çështje për cilën nuk duhet të ketë alergji mes njerëzve. Pra mund të jesh me një vëlla pranë teje, ti bjer me dur dhe ai bjer me gjunjë. Asnjë problemi s'ka, sepse kjo është çështje që ne nuk e mbyllim dot sot në vitin 1441 të Hijretit. Se kjo çështje ka që diskutohet që në kohën e sahabëve. Ka pas kështu dhe kështu për këtë mesele. Kështu që nuk e mbyllim dot. Gjë që tregon se Islami disa gjëra e ka lënë të lira në mënyrë që të ketë vazhdimisht kërkim, studim, analizë, debat, që mos vdesi dia. Unë gjithmonë kam thënë, po të ishin çështjet e prera që në fillim. A mund t'i bonte Zoti çështjet e prera që në fillim mund t'i bonte? Për shembull, mund thoshte pejgamberi alayhis salam, durët namaz vendosen këtu. S'kishte më 14 hipë. Gishti në namaz duhet të jetë kështu. S'kishte më 3 mendime. Bijet në sejdë kështu. Mbaroi historia. Dhe ishin mbyll gjërat, por çfarë bën kjo? Po të ishin gjërat kështu. Çfarë do të çoj? Do të çoj në mbyllje të kujt, të studimit, të analizës, debatit e si pasojë të vdekjes së dijes. Kurse kështu siç janë gjërat tani, ka hapësirë, ka interpretim, ka mendim, ka debat, akoma për shembull bëhet studim doktorature sot, për shembull, se si është puna për një çështje. Dhe ai merr mendimet e sahabëve, tabiinëve, çka kanë thënë me dhëbet e diskutive, dhe jetohet pra fe e jetueshme. Le të vim tek tema. Unë besoj se më sakta dhe më e qelluar është që të bihet përpara në sejdë me dur, pastaj me gjunjë. Për 2 arsye. Arsyeja e parë se ka hadith foljor, pra ka fol pejgamberi islam, dhe e dyta se ka hadith vepror. Hadithi foljor thot për të bini në sejdë, mos u ulni, mos shkoni në sejdë siç bie deveja, por vendosni duart përpara gjunjëve. Ky është hadithi foljor. Dhe për këtë hadith deri tek pjesa mos bini në sejdë siç ulet deveja, gjithë këtu janë dakord. Tek pjesa tjetër, por vendosni duart përpara gjunjëve, këtu ka diskutim pastaj. Hadithi tjetër është hadithi vepror, thotë, e kam parë pejgamberin alayhis salam që kur binte në sejdë, vendoste duart përpara gjunjëve. Mirë, po ky hadithi i dytë është i diskutueshëm. Disa thonë është i saktë, i plotson kriteret, dikush thotë jo, nuk i plotson të gjitha kriteret. Atëherë vim tek hadithi i parë. Hadithi i parë çfarë thotë? Normalisht hadithi i dytë është i saktë sipas shkencës hadithit. Po nëse është çështje e diskutuar, pra nuk është çështje e prerë. Edhe vetë shkencëtarët e hadithit janë ndarë 2 grupe, i saktë, jo i saktë. Ato që thonë është i saktë, veprojnë me të. Hadithi i parë çfarë thotë? Kur të binin në sejdë, vendosni mos shkonin në sejdë siç ulet deveja, por vendosni duart përpara gjunjëve. Te pjesa e parë, mos binin në sejdë siç ulet deveja, të gjithë këta kanë pranuar këtë pjesë. Pjesën e dytë, por vendosni duart përpara gjunjëve, shumica e komentatorëve, dietarëve, flas që komentojnë hadithin, thotë, transmetuesi duhet thoshte, por vendosni gjunjët përpara durve, është ngatruar transmetuesi. Thotë pjesën e parë transmetuesi ka thonë rregull. Tek pjesa e dytë është ngatruar transmetuesi. Po kanë thonë pse është ngatruar transmetuesi? Kanë thonë sepse duhet thoshte, por vendosni gjunjët përpara durve. Tani le të shkrim këtë deveja. Deveja është kjo. Le të themi kështu. Okej?
deveja kur ulet në tokë, shif si ulet, shif. Qartë, tani lind pyetje nga ishte koka e deves. Këtej. Pra e zemë se këtu ishte koka e deves. Ta bëjmë kështu. Këtej, nga unaza është koka e deves. Këtej. Dhe kjo është deveja, tani, si tham, kështu. Pa e bëjmë kështu. Këtej është koka. Okej, kështu. Deveja, këtej ka kokën, kur ulet, si qa bën deveja, shife? Në rregull? Pastaj në rregull. Tani logjika kush është? Logjika kush është? Tha kur të uleni në sejdë, kur të bini në sejdë, mos u ulni si deveja. Deveja që pam ne. Deveja që pam ne, çfarë bonte përpara? Çfarë vente përpara? Gjunjt. Pastaj çfarë? Gjunjt. I bjerë deveja sa pal gjunjt ka. Në rregull. Ky është argument kundër atyre. Qartë? Tha kur të uleni, mos ulni si deveja, po vendosni durt. Tani, kush e ka parë hadithin, në mënyrën se si ulet deveja, ka thonë duhet me ul gjunjt përpara, se deveja çfarë bën? Gjëja parë që bën çon pjesën e parë të trupit. Atëherë ne duhet bëjmë kundërtën, duhet çojmë pjesën e dytë të trupit. Sepse fjala e pejgamberit sa mos u ulni ose mos shkoni në sejdë siç shkon deveja shkon kështu, pastaj kështu. Atëherë kanë thonë ne duhet bëjmë kundërtën, shkojmë kështu, pastaj kështu. Prandaj kanë thonë këta ulema të mëdhenj dhe dietar kolloz, flas Ibn al-Qayyim, kush disa faqe ka vetëm për këtë mesele. Me vërtetu që hadithi nuk është kështu, siç e kuptojmë ne. Edhe kanë thënë që duhet ishte mos bini në sejdë ashtu siç ulet deveja, po vendosni gjunjt përpara durve në mënyrë që mos i ngjajmë deves në lëvizje. Pjesa tjetër janë pak, mirë po janë shumë të fortë në argumentim. Kanë thënë dakord. Deveja ne e pam që bite kështu, edhe kështu. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos bini siç bjerë deveja, shumë mirë. Deveja çfarë vjen përpara në tokë? Gjunjt. Atëherë ne s'po bim siç bjerë deveja. Ne s'po bim siç bjerë deveja. Pra, ajo pjesë kanë parë çfarë? Si më thënë, deven me kuptimin e lëvizjes trupit, dhe këta janë mbajt tek teksti. Walakin da'u aydiyakum, mos bini në sejdë siç bjerë deveja, por vendosni durt përpara gjunjëve. E qartë. Për këtë arsye, kur e kanë analizuar më vonë të lloj interpretimi, kanë thënë se njeriu është ndaluar të përngjasoj kafshëve. Flasim në Islam, nuk bën me i përngjasu kafshëve, në përgjithësi nuk bën, sepse njeriu është shumë më lart tek Zoti sa kafshët. Për këtë arsye janë shumë gjëra në fen tonë që janë ndaluar besimtarit të veprojë. Pse? Sepse kështu veprojnë kafshët, s'duhet ta bëjë besimtari. Janë shumë gjëra. Pse? Sepse njeriu si krijesë është shumë më lart tek Zoti. Për shembull, mos bini në sejdë, thotë kur të bini në sejdë, ngreni brylat lart, që mos t'i ngjasoni qenve ose egërsirave. Egërsirat kur ulen si rrin, e besimtari thotë mos ngjaj, duhet të ketë paraqitje tjetër dhe duhet të ketë formë tjetër. E rëndësishme, kjo nuk është një çështje siç e thash që duhet të jetë alergjike, thjesht çështje diskutive, edhe për këtë arsye, po të shohësh dietarët të dyja mendime çfarë thonë? Ata që thonë me dur, thonë njeriu duhet bjerë përpara me dorë, pra me duar, pastaj me gjunjë. Dhe nëse vendos gjunjët përpara duarve për shkak të peshës, për shkak të moshës, apo ndonjë arsye tjetër, nuk përbën
asnjë lloj problemi, jaizun, lejohet. Po ti shohësh këta të tjerë që thonë duhet me vendos gjunjët përpara durve, çfarë thonë? Dhe nëse njeriu për shkak të peshës, për shkak të moshës, apo për ndonjë arsye tjetër, duhet vendosi duart përpara gjunjëve, nuk përbën asnjë lloj problemi, jaiz, lejohet. Pra, elhamdulillah, është çështje diskutive, çështje interpretimesh dhe hapësira në të është shumë e madhe për të qenë me mendimet. Unë kam shumë merak këto pyetësi ose pyetësja se i marr mësysh fëmijët edhe njerëzit të afërmit etj. Cila është duaja që duhet të them që mos më i marr njerëzit mësysh? Mua më pëlqen një gjë këtu tek pyetësi ose pyetësja për guximin që ka. Se shumë njerëz kujtojnë se kjo është ofendim për njeriu. Për shembull, po ti thosh, të lutem, më merr abdes dhe më jep ujin e abdesit se dyshoj se më ke ngrënë mësysh, më ke marrë mësysh. Ditën e Kiametit takohesh me këtë person, se e merr për ofendim. Si unë haj mësyshe, ku ti thuti që më ka hongër mësyshe, dyshon ti tek unë se unë kam hongër mësyshe, po e për zoti, marrja mësysh mund tjetë edhe prej dashurisë madhe, marrja mësysh mund tjetë prej mahnitjes, marrja mësysh mund tjetë dhe papa fare, thjesht në gjon haberin për dikë, mahnitesh dhe ati i shkon goditja kudo që tje. Për këtë arsye po të shohësh njerëzit që janë figura publike, njerëzit që kanë kontaktet mëdha me njerëzit, që janë referenca, janë njerëzit më të predispozuar të jenë goditur nga mësyshi, futbollistat. Njerëzit që kanë që merren me politikë apo njerëzit që ka. Po ti shohësh në jetën e tyre ka shumë çrregullime. Pse? Sepse janë të predispozuar të jenë vazhdimisht në vëmendjen e dashamirëve ose të urrejtësve. E si pasoj kjo jep kriza. Për këtë arsye, domethënë, aqsa është interesante për nefsin që njeriu të jetë referencë dhe pikë referencë, aq është edhe sprov për njeriu kuptimin tjetër. E rëndësishme, ka një dua faktikisht, për këtë arsye thash ta përgëzoj vllajën ose motrën që e ka bërë pyetjen, se është pyetje e guximit. Unë kam merak dhe kam frikë se ndoshta edhe e ka provu. Ka njerëz që e kanë me provë. Po ta shohin diçka, më njëherë ta jep argumentet. Thyhet, putet. Si më thon, bie biznesi, bie suksesi e kështu me radhë. Themi në këtë rast kemi një lutje dhe një dua, dhe kjo është mirë që ta bëjnë edhe ata që nuk kanë frikë se marrin mësysh. Se ne mund të marrim mësysh, përse kuptojmë që e kemi marrë mësysh. Fëmin, apo shokun, apo vllajën, apo biznesin, apo punën, apo suksesin në shkollë. Mund të jemi ne marrësit mësysh të vetes tonë. Për këtë arsye, çfarë thotë pejgamberi Islam? Nëse sheh ndonjëri për jush, tek vetja, tek pasuria, tek fëmia, ose tek vllai i tij, vllai në kuptimin e hapur të fjalës vlla, diçka që e mahnit, le të përmendi Allahun në atë moment. Ilaçi është përmendesh Zotin. Mënyra më efikase dhe formula më e mirë për të përmendur Zotin, situata të tilla që thuash Masha Allah. Edhe jo Marshallah, siç thon nganjëherë njerëzit. Bonde dikush koment dhe thoshte Marshallah, edhe unë i them para, po pra tha Marshallah. Prap me rë kishte shkruajt. Masha Allah. Masha Allahu, tebarak Allahu. Kjo është e plota. Masha Allahu, tebarak Allahu. Dhe më e plota se sa kjo është që thuash Masha Allahu, tebarak Allahu, la hawla wa la quwwata illa billah, ose la quwwata illa billah. Kjo është kulmi. Po kështu e shkon gjatë, e sa gjonat që shohim ne në mahnisin, me pas për ta bërë ka gjatë, i bjerë vetëm me bërë këtë duan e mos me punu. Thotë shejtani kështu, sa ajo 32 sekonda merë. Po mund të thush vetëm Masha Allah, tebarek Allah, Subhanallah. Edhe po the Subhanallah, nuk është kusht. La ilaha illallah, Allahu Ekber. E në momentin që ti e thu këtë,
automatikisht çdo lloj energjie e çelur e pa kontrolluar prej teje, brenda teje, negative e keqe, fiket, mbyllet, bie. Por mos bëj atë që bën shumë njerëz. Sa e bukur, masha Allah. Sa mirë, masha Allah. Në momentin që ti thu sa e bukur dhe sa mirë, efekti i mësyshit e ka bërë punën e vet. Pra ti mund thush, masha Allah sa e bukur. Masha Allah sa e mirë. Nëse thu kështu, çdo gjë është okay. A mund nëse thu sa e bukur, masha Allah, mësyshi ka marrë punë. Pra është si puna dikujt që ja ke bërë plag, edhe merri krem nga këto kremrat 500 lekësh, edhe ja lyp plagën. A aty është bo nomi. Ti i futit lyme me krem, masi është bërë nami. Kështu është efekti i mashallas, masi ke thënë, ua, sa bukur. Ua, si që ka bo kjo, mashallah. Kur ta shofësh nesër, ka morë fund gjithë shka. Për këtë arsye të regojnë, këshim bo intervist njonit, a i plaku, mashallah, këshim edhe në këto pleshti kam qejf plakat për për intervist të kështu. Këshim bo intervist njonit 127 vjeç, nga Sudani, me dejla i, mashallah, a i s'dite sa kalame kishtë a i shumë, e kështë punu zotin marë. E të bëjnë emisionet o speciale ku diqone, emisionet veçante, rrallë, la, s'kishtë në botë më të vjetër sa kjo. Kur mojnë vesht, mas e 2 ditësh i falin gjenozën gjajës. Kështë e ikë gjaja, kështë e ikë me të shumëtit. A është e pëlqyeshme që të lutemi në çdo namaz gjatë sejdës? Shifani, pyetja do të ishte saktë po të thojshim, a lejohet me u lut në çdo namaz gjatë sejdës? Dhe përgjigjja do të ishte, po, lejohet që të lutesh në çdo namaz gjatë sejdës. Kurse kur thua është e pëlqyeshme, domethënë a ka sevap po të lutem gjatë sejdës? A duhet bërë gjithmonë kjo punë? Pra ka dallim në mënyrën se si vjen pyetja. E rëndësishme, lejohet që besimtari të lutet në sejdë për çfarë të dojë. Argumenti ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Momenti që njeriu është më pranë Allahut, Zotit të tij, është momenti kur ai është me ballin në tokë në sejdë. Prandaj, kur të jeni në këtë moment, shtoni sa më shumë lutjet edhe duat, se është mundësia më e madhe për t'ju përgjigjur çdo lutje që bëni dhe çdo dëshirë dhe kërkese që i kërkoni Zotit. Ky është hadithi. Dhe hadithi nuk e kufizoi dhe nuk vune as kufizim në gjuhë, siç kanë bërë disa prej mëdhëbeve, kanë thënë duhet të jetë patjetër në gjuhën arabe. As nuk ka vënë kufizim farza apo sunete, e ka lënë të lirë. Tha, lutuni për çfarë doni kur të jeni në sejdë. Unë më shumë du më lut për diçka, po s'di arabisht me e thonë atë fjalën. Atëherë unë jam i privuar dhe se bëj dot, dhe se shoj në vend fjalën e pejgamberit alayhis salam. Themi jo. Ti mund ta çosh në vend fjalën e pejgamberit alayhis salam duke u lutur në gjuhën shqipe. Ata që bëjnë dallim, thonë lejohet në farz, nuk lejohet në farz, po lejohet në sunet, s'ka argument për këtë lloj dallimi. Ato që kanë thonë, për shembull, njeriu duhet lutet patjetër në gjuhën arabe, s'ka argument që cilëson gjuhën arabe. Kështu që çështja le të mbetet e lirë, njeriu mund të lutet, mund të bëjë dua, a është e pëlqyeshme? Jo, nuk është e pëlqyeshme gjithmonë me bë dua në sejdë, pra nuk është e kërkuar një gjë e tillë, nuk është se ka një privilegj veçantë, po është për veten tënde. Pra dikush ran sejdë dhe tha subhan rabbiyal a'la, subhan rabbiyal a'la, subhan rabbiyal a'la dhe u çua. Në rregull është. Zboni dua, s'ka se problem. A ka lënë diçka që është e pëlqyeshme? Jo, s'ka lënë asgjë që është e pëlqyeshme, ka lënë diçka që është e lejuar. Kështu që jetë parasysh. Më ndodh shpesh që t'i vonoj namazet dhe t'i bashkoj duke i falur në vaktin tjetër. Këtë gjë si mund ta largoj? Allahu xhelaluhu kur e ka obliguar namazin në Kur'an ka thënë: namazi është bërë obligim në një kohë specifike. Pra kohët e namazit janë të përcaktuara. Kohët e namazit janë të specifikuara. Inna salate
kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Namazi është bërë obligim për besimtarët në kohën e përcaktuar. Kështu thot ajeti kuranor. Në kohën e përcaktuar. Kështu që sabahu, kur falet në kohën e vetë quhet sabah. Kur falet sabahu në drek, nuk e di se si e ka emrin. Po sabah quhet më. Dreka quhet drek kur falet në drek. Po e falet drekën në akşam, nuk e di se si mund ta ketë emrin. Po dreka është në kohën e drekës. Ikindia është në kohën e ikindis, akşami është në kohën e akşamit, dhe aty është kohën e acis. Aja e suksesit ton në besim, aja e suksesit ton në jetë, është kujdesi ynë për namazin ton. Argumenti, pejgamberi selam tha, feja dhe besimi ka një shtyllë që e mban. Shtylla e fesë dhe e besimit është namazi i njeriu. Dhe është për të habit se në hadith ka thënë amud, shtyllë. Si me thonë, po ta llogarisësh fen në një kuptim figurativ si një çadër, në mes çadrës është një shtyllë që të funksionojë, të ekzistojë çadra, të ketë funksion. Nëse nuk është kjo shtylla, ajo është çadra si material, po s'ka punë. Atë mund të hyjësh sipër, nuk përfiton dot prej saj. Edhe namazi për fen ton, për jetën tonë është si puna e shtyllës kurrizore. Shtyllës kurrizore në gjuhën arabe i thon amud al-faqari, shtylla kurrizore. Çfarë lidhje interesante ka? Shtylla kurrizore në këtë botë, nëse arrin ti përkulet Zotit me sejdë, ka për t'ia mundsuar Zotin në botën tjetër që t'i bjerin sejdë Allahut. Ajo shpinë që është mësuar në këtë botë me ranë sejdë ka për ta pas shumë të lehtë me ranë sejdë Allahut në botën tjetër. Për këtë arsye çfarë tha Zoti për jo besimtarët në botën tjetër? Jo me ju kshefu an saqin, u yud'una ila sujudi wa fala yastati'un. Khashiatan absaruhum wa qad kanu yud'una ila sujudi wa hum karihun. Wa hum salimun. Po. Çfarë tha? Në momentin që do të paraqitet Zoti me madhështinë e tij ditën e Kiametit, dhe do t'u japi atë që quhet shenja e sakut, nuk do të mbesi besimtar dhe besimtare që s'do t'i bjerin sejdë Allahut. Në mesin e besimtarëve do të jenë edhe munafikët, hipokritët, dyftyrëshat. Dhe kur t'i shohin besimtarët që do të binë sejdë, do të tentojnë edhe ata të binë sejdë. Mirë pa edhe jo besimtarët që janë matan, kur shohin besimtarët që i ranë sejdë Zotit, edhe ata do të tentojnë, se thonë këta kanë një sinjal. Se është shenja, quhet shenja mes besimtarëve dhe Zotit në Kiametit. Si ta njohin besimtarët Allahut? Zoti do të shfaqë sakun. Edhe ata do të tentojnë, pra do të kemi dy grupe që dëgjojnë sinjalin dhe kuptojnë shenjën dhe shohin besimtarët që i binë sejdë dhe do të tentojnë edhe ata, se është një mundësi për të ranë sejdë dhe për të fituar një bonus. Thot pejgamberi alayhis salam, Zoti i Madh do t'u asaldoj shtyllat e ato rruazat e kurrizit, të shtyllës kurrizore, felajës të nuk do të kenë mundësi. Çfarë tha Zoti në Kur'an? Janë thirrur në këtë botë, shif, për t'i rënë në sejdë Allahut, ndërkohë që kanë qenë të shëndetshëm në shtyllën kurrizore. Hum salimun. Për këtë arsye ne, domethënë, nuk duhet kemi pyetje të tilla. Po ka lehtësim për udhëtarin, ka lehtësim për të smurin, ka lehtësim në raste të caktuara dhe në situata të caktuara dhe në rrethana të caktuara, nuk ka problem. Mund t'i bashkosh në situata të caktuara, mirë, po në momentin që bëhet edukat dhe thosë siç thot pyetësi, si t'ja bëj, thosë si dal nga ky problem, sepse unë këtë thotë e bëj, më shbër si mod kjo punë dhe më shbër rrugë. Themi jo, s'pan. Si ta zgjidhim thot këtë problem? Them që ky problem zgjidhet duke kuptuar se
gjëja më e rëndësishme që bën njeriu në jetën e kësaj bote është namazi i tij. Dhe aja e takimit me Zotin do të jetë namazi i tij. Dhe çdo gjë që ka të bëjë me jetën e besimtarit lidhet me namazin e tij. Dhe vetëm të kuptoj njeriu që namaz do të thotë takim me Zotin, unë nuk e kuptoj se si mund ta vonoj njeriu këtë takim. Gjithë problemi është tek botkuptimi dhe do të thonë kuptimi që ne i japim namazit në fe dhe kuptimi që i japim namazit në jetë. Pra nëse dikush me të vërtet beson që kur fal namaz takon Zotin, unë nuk e di se si mund t'ja bëj zemra njeriu të vonoj takimin. Por ky është problem se si e konceptojmë dhe se si e shohim ne namazin. Në Zotin namaz që na bëj për aty njerëz që i japin namazit rëndësinë e duhur, sepse ai ka rëndësinë e duhur dhe që e më rëndësishme mbas tauhidit në këtë fe është namazi i njeriu. Nëse është bërë një kurban kur ka lindur fëmia, thot, nëse lind fëmia bëhet kurban. Po nëse ka kaluar disa vite që ka lindur fëmia, prindi është i obliguar ta bëjë kurbanin e fëmijës dhe s'ka lidhje koha, nëse ka kalu koha. Që do të thotë, se bëri dot ditën e 7 kurbanin, e bën ditën e 14. Nuk e bëri dot ditën e 14, e bën ditën e 21. Nëse nuk e bën as me 7, as me 14, as me 21, për ashtu angazhimi, për punë, për pamundësi ekonomike, atëherë themi e ka të lirë. E ka të lirë, mirë po duhet ta bëjë. E ka për detyrë në një nga mendimet, se ka të mendim që thotë është sunet kurbani i fëmijës. Nëse njeriu duke qenë agjërues ka parë një ëndër e si pasojë e asaj ëndre ka ejakuluar, a prishet agjërimi i tij? Jo, nuk prishet agjërimi i tij, sepse njeriu nuk kontrollon dhe nuk ka pushtet mbi ëndrrën e tij. Çdo thotë, kjo është një çështje që nuk ka asnjë lloj shqetësimi, pra nuk do të ketë shqetësim sepse nuk prishet agjërimi, nuk prishet agjërimi. Sa afat ka therrja e kurbanit pas faljes së Bajramit? Me që e kemi kalu dhe e kemi afër, duhet të sqarojmë se Bajrami i Ramazanit, ky që kemi kaluar, ose Fitr Bajrami, nuk ka kurban. Ka njerëz që mendojnë se fjala Bajram do të thonë kurban, por kjo nuk është e saktë. Fitr Bajrami nuk ka kurban, që do të thotë nuk obligohet besimtari që të thërri kurban në Fitr Bajram. Obligohet besimtari, familja, jo individi, po familja, që të bëj kurban në kurban Bajram, se edhe emrin e ka kurban Bajram, do të thotë që duhet bërë një kurban. Kështu që në Fitr Bajram nuk bëhet kurban, nëse do të bëjë ai për shembull, Allah është përbleft shumë mirë, s'ka si problem. Ama obligim e ka? Jo. Detyrë e ka? Jo. Ndërsa në kurban Bajram e ka për vajxhib, e ka për detyrë që ta bëj kurbanin nëse ka mundësi. Mirë, ne tham për familjen, po nëse për shembull familja ime nuk bën, po unë kam mundësi ta bëj. Atëherë obligohesh. Ne po themi familja me kuptimin që s'duhet çdo individ në familje të bëjë nga i kurban. Ama nëse familja ime nuk duan të bëjnë kurban, se janë në një feje besimi tjetër dhe unë jam musliman. Atëherë unë si musliman, nëse i kam mundësitë ekonomike, duhet ta bëj kurbanin. Edhe pse familja për shembull nuk e bën kurbanin. Ne po flasim si funksionon nëse gjithë familja, atëherë obligohet një familje për një kurban. Sa është koha? Koha është dita e kurban Bajramit 1. Dita e parë e Teshrikut, që është një ditë mas kurban Bajramit, dita e dytë e Teshrikut, që është 2 ditë mas kurban Bajramit, dita e tretë e Teshrikut, që është dita e tretë mbas kurban Bajramit. Deri kur? Deri në akşam.
Pra në momentin që thirret ezani e akşamit ka mbaruar koha e kurbanit. Pra i lejohet që ta bëj kurbanin ditën e parë, ditën e Bajramit dhe kjo është më e mira. I lejohet ditën e dytë, i lejohet ditën e tretë, i lejohet ditën e katërt. Pra, për ta mbyllur, Fitr Bajrami është një ditë, flas në kuptimin fetar, dhe mundesh që ditën e dytë të Fitr Bajramit të fillosh për qiellin e Ramazanit 6 ditë, ndërsa Kurban Bajrami është 4 ditë. Një ditë është dita e Kurban Bajramit dhe 3 ditë janë ditët e Teshrikut. Dhe në këtë rast i lejohet besimtarit që ta bëjë kurbanin në një nga 4 ditët. Sa kohë kemi? Shofim në një atje, ta lejmë këtë mësë. Bjerë të shofim. A këta e më bonë në Ramazan? Si li jada. Okej, thot Irhamukallah. A lejohet falemi një gjitur me bashkëshortin në shtëpi, pra me kuptimin na bashkohen këmbët? Jo. Burri dhin një rjesht përpara, ose gruaja falet mbas tij. Nëse nuk ka vend në shtëpi, mund të falen anash. Pra, ky falet këtu, nëse gruaja falet anash tij. Normalisht pak mbrapa. Por se me i bashku këmbët, jo. A duhet të lëvizi xhamati gjatë thirrjes së ikametit? Ikameti çfarë është? Njoftimi se do të filloj farzi. Dhe normalisht njerëzit mund të fillojnë të lëvizin. Kur fillon të lëviz xhamati? A në momentin që fillon muezini apo në momentin që muezini thotë qad qametis sala? Domethënë tani fillon namazi. Se qad qametis sala po falet namazi ose po kryhet falja për kthimin shqip. Dhe ka prej medhhebeve që thonë xhamati fillon lëvizin në momentin që gjon muezini që thotë qad qametis salatu, qad qametis salatu, fillon lëvizjen. Normalisht kjo është çështje diskutive, po më e sakta është nëse imami paraqitet përpara dhe fillon ikameti, xhamati mund të lëvizë. Nëse fillon dhe thirret ikameti dhe s'ka dalë imami përpara, atëherë më e mira është që të pritet derisa të dalë imami. Nëse shihet dhe hetohet imami, mund të lëvizet. Pra më shumë ikameti ka të bëjë me imamin se sa me fjalët e muezinit. Argumenti, pejgamberi sa ka thënë në hadithin e saktë, la taqumu hatta tarawni, mos u çoni për faljen e farzit derisa të më shihni mua që kam ardhur aty ose që kam prezantuar. Pra më shumë lidhet me imamin se sa lidhet me fjalët e muezinit. A mundem që të bëj niyet për kurban në lek sepse nuk ka kush më thërë kurbanin? Jo, në këtë rast personi duhet të interesohet tek xhamia, tek shoqat që mund të jetë islame, ka ku mund bëhet kurbani, dhe nuk ka arsye që mos më bër kurbanin se s'ka kush më bëj kurbanin.
po të vish për shembull ke xhamia Dina Hoxha në Kurban Bajram, thuash duat që të më bëni një kurban, bën pagesën e kurbanit dhe ta sjellin kurbanin tek shtëpia me shpresën e Zotit. Ose atë kurban e shpërndajnë për të varfrit. Për shembull po flas për xhamin Dina Hoxhës, se kjo mund të bëhet në shumë xhami të Shqipërisë apo në botë, po flas për rastin tonë. Kështu që nuk ka arsye që mos bëhet kurbani. Nuk ka arsye që mos bëhet kurbani. Ky mund të jetë një problem në vendet e Evropës, që individëve nuk i lejohet kurbani, ka rregulla e tjera, atëherë themi në këtë rast, edhe ata po të interesohen tek shoqatat islame, tek institucionet islame të atyre vendeve, do ta gjejnë zgjidhjen, në mos mund të dërgojnë lekët në Shqipëri dhe besimtarët këtu, xhamiat i bën kurbanet për ta. A ka ndonjë drejtim të caktuar që nuk lejohet që njeriu të flejnë në të? Ka njerëz që e ka dhomën ta të tillë të arreduar që do ta vendosë kokën nga krahu i perëndimit. Ka problem? Ose nga krahu i lindjes, dhe këmbët i ka nga perëndimi. Ose e ka të arreduar në atë mënyrë që kokën i bie ta vej nga krahu i veriut dhe këmbët nga jugu, ose e kundërta. A ka problem? Asnjë lloj problemi nuk ka fetarisht. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Si të ndihet më mirë, si të jetë më komode situata, si të jetë organizimi i shtëpisë më normali, nuk ka asnjë lloj problemi, kështu që s'ka hapësirë për pas as pak stres. Sa kohë kemi? Ka vajt e fundit? Okej. Atëherë të shohim këto pyetje më së zanit, inshallah. Nëse krye familjari nuk pranon të japi zekatin e fitrit për Bajram, unë personalisht si duhet veproj? E jep ti për veten tate, nuk ka problem. Pra nëse prindi për shembull apo vllai i madh që ka ekonominë e shtëpisë nuk don që të japi sadakan e fitrit, atëherë në këtë rast personi e nxjerr vetë, pra vetë personi e nxjerr sadakan e fitrit. Po, edhe mas zone. Si duhet thënë sura Al-Fatiha në namaz? Me imamin, ndërkohë që e lexon ai, apo mbas imamit? Nëse imami, kur lexon Al-Fatiha në namaz, bën pushime të gjata, thuhet mbas imamit. Pra, nëse imami thotë Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nëse imami lexon kaq hapësira, ti mund ta thush mas imamit. Nëse imami thot Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka, normalisht se kap dot. Po ka dhe imam që thot Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim. Të ska gjin që e ka jo njëri. Kështu që për mos bërë të shuish, pra për mos u hutu, prit ta mbaroj imami, wala dhallin, amin, pastaj, fillo, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Po problemi se imami tani po lexon, s'ka problem, sepse ti po angazhohesh me diçka që është shtyll, pra Fatihaja është shtyll. Atëherë përderisa ti angazhohesh me diçka që është shtyll, ka tolerancë edhe pse imami po lexon